Alianca e Këshilltarëve Bashkiake ka zgjedhur ditën e sotme që përkon me 8 marsin, ditën ndërkombëtare të gruas, që është njëherësh edhe 3 vjetori themelimit të saj, për t'u drejtuar me një letër partive politike, medias, institucioneve monitoruese dhe elektoratit shqiptar për të kërkuar respektimin e të drejtave të grave, nxitjen e aksioneve konkrete në mbrojtje të tyre, përmirësimin e cilësisë së jetesës, nivelit ekonomik e social dhe përfaqësimit të vajzave dhe grave në nivel lokal dhe kombëtar. Ajo ka kërkuar gjithashtu mbështetjen financiare të promovimit të barabartë të kandidatëve pavarësisht gjinisë. Sot, dita ndërkombëtare grave përkon me zyrtarizimin e listave të kandidatëve për deputet në zgjedhjet e ardhshme. Në këtë kuadër, Alianca kërkon nga partitë politike mbështetje financiare dhe promovim të barabartë të kandidatëve gjatë realizimit të fushës, pavarësisht gjinisë, nga mediat kombëtare dhe lokale, audiovizive dhe sociale, përdorimin e gjuhës korrekte në promovimin e kandidatëve. Në lidhje me këtë çështje, ju drejtohemi institucioneve kombëtare dhe ndërkombëtare të monitorimit të fushatës, AMAS, OSBE-s dhe të gjithë organizmave të shoqërisë civile, t'i kushtojnë vëmendje të veçantë monitorimit të këtyre dy elementëve shumë të rëndësishëm. Elektorati në përgjithësi dhe veçanërisht gratë dhe vajzat me të drejtë vote, ju kërkojmë respektimin dhe ushtrimin e kësaj të drejte. Mbështetja me vot preferenciale për kandidatet gra është një kërkesë e dalë nga kryesia e aleancës, e çdo aleancë lokale duhet të shprehë bindjen e saj pro apo kundër kësaj kërkese. AZKK-ja është tashmë faktor dhe aktor i përkushtuar për të forcuar demokracinë lokale dhe për të çuar përpara agjendat ndërkombëtare për barazinë gjinore dhe për fshirjen sociale. Ndaj kërkon vëmendje të veçantë parlamentit dhe qeverisë së re për hartimin e politikave për fuqizimin e grave dhe vajzave, sidomos në përgjigje të pasojave të pandemisë COVID-19, përmirësim të shërbimeve sociale dhe të aksesit në to, dhe aksione konkrete të mëtejshme kundër dhunës në familje. Alianca gjatë kësaj fushate zgjedhore ofron mbështetjen e pakushtëzuar për të gjitha kandidatet gra përmes kanaleve të saj të komunikimit. Gjithashtu Alianca shpreh gatishmërinë për të ofruar përvojën e saj dhe për të bashkëpunuar në procesimin e këtyre kërkesave me të gjithë institucionet dhe grupet e interesit. Alianca e zgjeruar kombëtare e këshilltarëve është një grup informal i aliancave të këshillave të bashkive, të cilat funksionojnë nga 8 marsi vitit 2018, pavarësisht përkatësive politike, me qëllimin e përfaqësimit dhe promovimit të grave, zgjidhjen e problematikave dhe arritjen e barazisë gjinore në vend.